Balkon je smađuni Barbara. Noga pasa i Tobin për të Bošnjaku. Krasnici, fort gjatë, është Gutje, Curri. Mërë një farë pasimi mirë. Mundësia të një këtu, ma gjuni, ja rasi për Prishtinën. A do të ketë gol këtu, mundësia mirë, do të jetë kjo gol, ditja dhe 1-0! Prishtinën e përsi. Atëherë, kur ndoshtë të një këtë shkon të përpara dhe kërkon të golin, vjen në golin në anën tjetër për Prishtinën. Ka shënuar gol e ndrit Krasniqi.